Tak, jag är tjuta till alla gott. Ah, grobe, tjafum! Tjafum är rörama gro. Tjafum är ro. Urama sin bo deputet gro. Deputet! Bubba tjaste! Deputet igen! Appar ni med ju på deputet? Tjappar ni med? Deputet är för mig deputet! Du blev för mig deputet, men jag kan palusi drutka vtoret, ha? Jem e budalica, jem, poqfar. Mka zgjer diska t'mal. E ty be nuk e di shka, osta i madhec, për t'kallzaj që diska shumë t'mal mka zgjer gru. Po qka t'kan zgjer t'mal, o njëri? Mka zgjer shef për qen, edhe për bulica. Po me qen e me bulica, po marka parlamenti Kosovës, ha? Qere gru, njëher për njëhere, neve shqiptarve na i kan lo punt e bëllicave edhe cenve. Apo mërvesh, punt e dërzhoves i ka morën anmiku bash me shkije. E tash, neve në kanë thonë që i demek, kur t'i rahatojmë na punt e cenve edhe të bëllicave, na rronë edhe neve dishka që atje mu përzime ta në sen, dishka shka tjetë. Që kështu gruja? Për haj na kofshim punt e cenve të bëllicave, E deputeti jem demokratika herë. O, hajde qofi, bre! O, hajde mrena, hajde mrena! Grafi Hasan! Opa! Hajde, hajde, gru, hajde, hajde! O, deputeti, bre, që qatë deputeti, bre! O, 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 deputeti, bre! Hajde gru, hajde gru, pire legjenit, e loja deputetit, kom të e gru, e fladit ja shpirtin prak, bre, se jem shko kërlutu i ponu, bre, na të dit, bre, me në zaror, bre, gru, bre. Kësa dhe deputetit përda shka me ponu, a? Kire me ponu, e, me ponu, ja, po mu tra numbre të i ponu, bre, ma zi se me kon kalli, bre, hajde, bre. Ja, ty, bre, për me ponu, s'pas ke pas nevoj mu bo deputet, heq. Ma mirë këka kohë një gëllë za natit vjetër, mirujt dhjit e katumi. Bele natëm i kësha ti që po vjetë të shpia me thjetë me muhe. Qere qere qere, dhjet poshtë të jodin gru, më si lukar e politikët, për politikën, punë dërshovës, une, po hajde, hajde, hetet, diri le gjenin, hajde, deputetit, hajde, hajde, o, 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 deputet, bre. E, qyqja, natës, qyqja. Pa adim se t'kan bo t'y deputet, se e budallëm ishti gjinin atje me kesh. Pshilin regullin, lomi kom, mës hi lugave politike t'u mdo njëshin her, se ti nuk merë vesh në punë të rëzhoves. Ja, s'marë vesh, ta shmaca e kuca krejt po mirën vesh në politikë. Bile, bile, s'ka gruje ka tuni që nuk merë vesh politikë. Qe, lomi kom, hajde, gruja, gotma. Nuk bëhe politika të e këshyrë Esmeralden e të i tjirë lesh dhive. Apo mërë vesh, politika të rëzhovës bëhet, të i punu si qifti jam që mbo deputet në të ditë i qpa hile bre. Se që e të punu kja tje? Që e të punu? Jam të punu për pavarësinë e Kosovës jam të punu. Aji, për që të farë pavarësinë e Kosovës, ma të ja ki pas nisti me punu. Bele, bele, e kone mytë të punu e. Qatë shumë që punëshe që ka hosilë shë hajshë dajak, herë për shkjeve, herë për shqiptarve. Paj, kumë punu, po pëmvarsia nuk vike kruja paja ngrejë gishtin. Pëmvarsia nuk vike të i rujtë dhitë. E të i rujtë bulicat po vika? Jo, ashtë të i rujtë bulicat nuk vjenë. Po pëmvarsia vjenë, kur unë gjeshën dy goj e me dy durët nuk elshon zyren e deputetit, Tek tërti të vjenë pëmvarsia për një me. E, që se po të sakon të gundje, qërë a mos pëmë thirin ata për nëjnë ledhje urgente. Ha, qëka, qa pëtëm? Më falë një Allah, cim deputete shme? Cim deputete? Po. Pse kështë ti që pëllip cim deputete? Një shoqe jam. Shoqe? Qëfar shoqe të ka ty deputete? A mos i kini rujt dhejt bashka? Më ka shoqe të shkollës hall. Shoqe e shkollës, ha? Po ku bone ti shoqe e shkollës, kur deputeti, kur imri vetë në shkollë nuk u konë, maj, ha vejk, maj. A mos jeti që a shoqe që pëknën jerëm kongën patriotike kjo deputeti jem, ha? Qëfar kongë pëknën ka deputeti hall? E dhe ti fort mirë, e dhe. A man men, kur i rujt shumë dhejt, lëgëm lukë të i ga gjëmitë.
A e ti shërptoria jo? Une shërptore? Hupon pe i dire bre kudra, thift. Pa e ti ti që njëm gruja e deputetit. A e ti ti ku shë mune, a? Ty ve në këm nërmen me hupa e po cim deputetin. Po? Ani, hajde ta t'i cim deputetin, hajde. Zëtni deputet, që e njëherë kryt këshur kusht ka orë të dira? E gru, mësë orë babadini. Jëtë ka orë pambarësia. Që e gru që po thëmë? Më zbo hajgore ti me pambarësin, se pasha zëten! Që e mëre kryt këshur kusht ka orë bre, që e një plak bre? Kusht e kje kuder? Pasha zëten! Se di ko ka një qik, po në ty bendisha, une nuk e një kur, po më duket si sekretaresha një, po ma ki këta të parlamentit të Kosovës, ma kanë quhe për si sekretaresha, se ja, tjetë që kurën, ja. Sekretaresha? Po. A i në morë vesh, kur dilë që në përmitin që mu bo deputet, që mos me po sekretaresh? Po, i në morë vesh, po. Qure, këta të hujtë nuk po të veshin, shka po dhe ti? Po bëjshin që ka po dëshin ata. Une ja kum lypen një sekretar, një burë plak me mustesje, vesh. Që ku t'kullën parlament, mu të rrirë këtë parlamenti. Po than ja nuk bënë se i tram shkijek, e ikin shkijek për parlamentit, e bëhet puna bërlok. Tana shi qashtu, e prënen që të farë sekretareshen, po thoi ma mirë një qik e ri, qashtu ko ka adet, edhe ma pazaro, a pa mërve. Tani e prënë që tohë se ja, pasha zotëm, nuk e di shka o kështë qështë të ende. E ma pak zarora? Po. Shka dalbe? Ka dalbe? Kusho kjo shtrikë cim deputeti, gruja jota, a? Po s'po ti bre, qështë me ta spiku bre zemër, kjo është... A më ke thonë që gruja më ka dek, a? O, dek Vironja, bre, po, si ka morë vesh, që i mbo deputet, o që u dhëmpire nga dreqin, bre, kryt dreqin ja hong të asoj, bre, a. Bre, pithu grusë dhëmpir, bre, a dhe, që të plosi, bre, ma ka ta, bre, bre, të plosi, të puri, bre, ma më kore, një, bre, kate, bre, më lu, mani, bre, se me bo më mytë muaj, jetë Kosova, po, ma vasi, e fikni popën e Kosovës, bre, shëni, o, shëni,